Në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm të Partisë për Organizim dhe Integrim, parti e cila në themel të saj mbron aspiratat e shtresave të marginalizuara, i bashkohem me bindje të plot ekipit të listës të kandidat për deputet në qarkun e Vlorës. PEISH padyshim bashkëpunon si një pjesë specifike në përbërjen e platformës sociale të Republikës së Re. Unë i besoj mundësisë së Re. Unë i bashkohem programit më moralist që është ofruar ndonjëherë shqiptarëve dhe kryesisht komunitetit egjiptian. Programi i hartuar nga ekspertët me një background të lartë profesional në qarkun e Vlorës do të prekim një ekonomi të fortë dhe do të jetojmë një të nesër me të sigurt. Ju lutem mos e shisni dinjitetin tuaj. Ju meritoni më shumë se kur në të rejtë. Votoni Republikën e Re, votoni numrin 6. Ju nuk vleni 20 milet. Ju nuk vleni 50 milet. Largojni këta njerës. Le të hapim një faqe të re për historinë tonë. Ne meritojmë respekt. Sepse ju në fakt jeni njerëzit, pavarësisht që se dini fuqin tuaj, jeni njerëzit që në të gjithë qarqet e Shqipërisë ju përcaktoni kryeministrin. Ju ndryshoni balancën. Dhe mos të ujtu përçajnë te këtu në intelektual që i ka dhe në i karik e thyrë, në një nga këta që japi në i vëndpune dhe vi thot që do bëni me atë a se jemi të pësëja, jo putore të ju atje, mos u merëni. Merëni me këta dy djemë, bashkoni, të keni përfajsusit tuaj, se ju e mbani mënd mirë me në qamët. Unë kam që një pari që vajta në parlament, së ta kishtë e njëri një inventar fare. Prandaj, unë sot nuk jam vetëm deputet i komunitetit tonë qamë, po unë jam dhe deputetit e përfajsusit juaj, si që kam që dhe dy mandatet të tjera. Mos u trëmni edhe mos pjosni për njëri, bashkoni fort me njëri tjetrin, se do e një zë shumë i fort në parlament. Edhe kur tjeri zë shumë i fort në parlament, të paktër do e një krenar për atë që keni. Prandaj, sa më të bashkuar jeni ju, sa me bashkuar tjetë vota juaj, më për para duhet si më dignitet do keni. Edhe mblidhu një bashkë, ja o bëjmë të datë 25 me nëmëri 6. Unë ju falenderoj të gjithë. Natyrisht është minjos komunitetit